Aurela Hoxha shkon në event lakuriq. Me forma trupore dhe fotot provokuese, Aurela Hoxha ka tërhequr gjithmonë vëmendjen, ashtu siç ka ndodhur edhe në një event mbrëmjen e djeshme. Modelja ka postuar në Insta Story një foto të cilën kur e sheh për herë të parë të duket sikur Aurela është topless. Kjo ndodh pasi ngjyra e bluzës i përshtatet shumë ngjyrës së lëkurës së Aurelës, çka e bën modelen të duket tepër provokuese dhe seksi.